Avokati i Izet Haxhis ka vdekur dita kur Berisha refuzonte të dëshmonte në gjyq. Tani do të vi me polici. Avokati mbrojtës i Izet Haxhis, Idajet Beqiri, ka komentuar vendimin e gjykatës penale të Tiranës, e cila vendosi që të rihap gjyqin ndaj klientit të tij, i cili akuzohet si bashkëpunëtor në vrasjen e ish-deputetit Azem Hajdari, për të cilën është dënuar me 25 vjet burg. Të mërkurën që lan pas, gjykata i ka dhënë mundësi prokurorisë të paraqesë kërkesën e saj për provat, dhe dëshmimtarët mes tyre ish-kryeministrin Sali Berisha, Vili Minarollin, Sali Lushën, Ylli Rakipin, Genc Polo. Por gjatë një reagimi, avokati Beqiri zbuloi se në seancën e radhës ai do të paraqesë fakte që tregojnë se klienti i tij, Zoti Haxhia, nuk është i implikuar në vrasjen e Hajdarit. Në datën 2 tetor zhvillohet seanca gjyqësore, në të cilën avokati të pandehurit Izet Haxhia do të paraqesë kërkesat paraprake, posaçërisht do të parashtrojë fakte dhe prova që e pafajsojnë Izet Haxhin nga akuza e vrasjes me paramendim në bashkëpunim të Azem Hajdarit në rolin e ndihmësit. Në funksion të këtij përfundimi me pafajsitë Izet Haxhis, avokati do të paraqesë provat e tij me dëshmimtar, aktet shkresore, dokumentet e ndryshme, aktet e ekspertimit, tabulatet telefonike e të tjera. Ndër dëshmimtarët që do të thërresë avokatit të pandehurit Izet Haxhia, do të jenë dhe Sali Berisha, Sali Lusha, Zenel Nesa, Aishe Haklaj, Fisnik Sina, Zylfie Haklaj, Jaho Mulosmani e të tjerë, deklaroi ai. Mëtej gjatë reagimit, avokati Beqiri theksoi se rihapja e gjyqit dhe thirrja e ish-kryeministrit Sali Berisha për të dëshmuar është një lajm i mirë. Si pas ti ka ikur koha kur Berisha refuzonte të dëshmonte në gjykata dhe prokurori, ndërsa theksoi se nëse ai refuzon thirrjen do të merret forcërisht të dëshmojë. Këta dëshmimtar përjedhoi dhe Sali Berisha, nëse gjykata i pranon me vendim të ndërmjetëm që të marrin cilësinë e dëshmimtarit, janë të detyruar të paraqiten para gjykatës. Fillimisht ata thirren me fletë thirrje nga gjykata. Nëse nuk paraqiten, herën tjetër vijnë të shoqëruar nga oficerët të policisë, të cilët i sjellin me forcë. Ka vdekur dhe nuk kthehet më ajo kohë si në vitin 1999-2000, kur prokuroria dhe gjykata e thiri 15 herë Sali Berishën dhe ai nuk denjoi të vinte para tyre, duke sfiduar haptas drejtësinë dhe institucionet ligjzbatuese të shtetit. Nënvizoi avokati mbrojtës i Izet Haxhis, Idajet Beqiri.